Përshëndetje nxënës. Sot në lëndën e fizikës un kam përgatitur disa ushtrime për të rikujtuar një uri që kemi marrë rreth qarkut elektrik. Janë gjithsej 13 ushtrime që variojnë ka niveli më i thjeshtë deri tek pak më i vështirë. Ushtrimi i parë është me plotësim fjalisht, i dyti është për të qarkuar fjalën e saktë, i treti dhe i katërt është për gjetur e vërtet e gabuar, ushtrimi 5 është për të emërtuar elementet e një qarku elektrik, ushtrimi 6 do redisni materialet që i keni në ushtrim që janë përcjellësit e elektricitetit, ose jo, pjesa e dytë e ushtrimeve, janë dhe në ushtrimi 7 dhe 8, janë dhe në 2 qarqe dhe ju do të jepni përgjigje, a do të ndryçoj lampa dhe do të jepni arsyen pse. Ushtrimi 9 do emërtoni elementet përbërëse të qarkut elektrik, të ushtrimi 10 është një pyetje a do të ndryçoj lampa e lidhur në qark, dhe tek pjesa e fundit, që janë ushtrimet pak më të vështira, do vizatoni skemën e qarkut elektrik që paraqitet në figurë, të ushtrimit tjetër do emërtoni elementet, kujdes është shtuar një element i ri, dhe më pas do vizatoni skemën e qarkut elektrik në sëri të përbërë nga një pilë, dy lampa, një çelës i hapur dhe telat për cjellës dhe ushtrimi fundit, një dhe në disa qarqe elektrike dhe duhet jepni përgjigje. Këto janë 13 ushtrime të thjeshta të mjaftueshme për të përsëritur një uri rreth qarkut elektrik. Studim të këndshëm, mirupafshim.